Përshëndetje, mirëmëngjes gjithë televizionistë nga unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Duke ju uruar gjithëve një javë të mbarë, do të një së pari me titullin të gazetave për sot, jemi ditë e hëndata 30 shtator e vitit 2019 që përkon edhe me ditën e fundit të këtij muaji. Do të kemi mundësi ta nisim me gazetën Panorama në numrin e ditës së sotme, do të shohim zhvillimin kryesor dhe të tjera zhvillime. Trashëgimtarët dëm shpërblimi afati i ri për 1700 të përndjekur. Shtyhet me një muaj afati për plotësimin e dokumenteve për dëm shpërblimin e trashëgimtarëve të ish të përndjekurve. Lista e financave me 1700 dosjet nga faqja 13 deri në faqen 15 mbi gjitha për ata që janë të interesuar. Ka nga ata që mendojnë se pushteti ndrohet çdo 8 vjet, debate me dyert të mbyllura në Partinë Demokratike. Basha ka deklaruar jemi futur në fazën finale të zgjidhjes së krizës. Në foto është mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike. Në faqet 2 dhe 3 lexoni për atë çfarë diskutimesh janë bërë në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike. Fejesa me Silva Turdiu në bë me urdhër të CIA-s, biseda e Enverit me Hekurani Sajnë të arrestojmë shokët e Mehmetit. Zbardhja e dokumentit sekret, direktivat që jep diktatori ministrit në prill të vitit 1982, si u bë gati sulmi ndaj feçor sheut. E lexoni në faqet 16 dhe 17. Në foto është Silva Turdiu dhe majtas Enver Hoxha dhe Hekurani Saj. Ministri i Jashtëm Holanda kundër negociatave. Rama ka deklaruar nëse thonë jo është për çështjet e tyre të brendshme. Në foto është Stef Blok, pra ministri i Jashtëm i Holandës. Reforma raporti pse u zvarrit ngritja e SPAK-ut dhe BKH-s, pra pse u zvarrit ngritja e strukturës posaçme antikorrupsion dhe byros kombëtare të hetimit. Raportet e policisë nga librazhdi në Kukës, harta e re e kultivimit të kanabisit në Shqipëri. Investimet, grila metalike dhe xhama të blinduar, plani i ri për sigurimin e kuvendit, detajet në faqen 4. Në brendësi në faqet 18, 19, 20 dhe 21, paktën këshuën të pasqyruar në faqen e parë, do të shohim opinionet dhe komentet e ditës së sotme. Jemi në këto momente së pari me opinionin që shkruan Fatos Lubonja, e kemi edhe në ekran të plot. Fatos Lubonja shkruan marrëveshja që i duhet opozitës. Në këtë pikë vim te dilema, a duhet hyj apo nuk duhet hyj opozita në një marrëveshje dhe nëse po, cilat duhet jenë kërkesat e saj që marrëveshja të mos përsërisë historinë? Nuk është e thjeshtë të japësh përgjigje kësaj pyetjeje veçanërisht në një vend ku personalisht, duke referuar dhe përvojave të rrëzimit të regjimeve nëpër botë, do të ndryshoja aktin e 3 dhe të 4 të dramës. Të plotë lexoni në faqen 18, pra atë se çfarë shkruan Fatos Lubonja. Po në faqen 18 është një tjetër opinion nga Helena Kashel e Deutsche Welles, Nancy Pelosi e detyruar të merret me procedurën e shkarkimit. Pelosi shkroi histori kur në vitin 2007-2011 u ngjit në dhomën e përfaqësuesve si gruaja e parë amerikane. Në vitin 2019 ajo ja doli të rimarrë këtë post. Karriera politike e 79 vjeçare duket si e paracaktuar. Ajo vjen nga një familje mjaft e angazhuar politikisht në Baltimore. Babai dhe vllai kanë qenë kryetar bashkie, por karriera e saj politike ishte e vështirë. Këtë analizë e lexoni pra në faqen 18, analiza që vjen edhe në Deutsche Welle. Dhe do të kalojmë së fundmi në një tjetër opinion që vjen edhe që nga faqja e parë, jemi në ekran me të, antishqiptarizmi, mëkat i vjetër ende i gjallë. Kjo është çfarë shkruan Fedhon Meksit plot në faqen 19. Përfunduam gazetën Panorama, ishte gjithçka e pasqyruar në këtë të përditshme, jo vetëm zhvillimet e faqes parë, por në brendësi pam pak edhe opinionet, komentet e ditës së sotme. Kalojmë njëherë në gazetën Mapo. Ne jemi të fokusuar te gazeta Mapo për të parë numrin e ditës së hënë. Kriza, plani i opozitës për zgjedhjet e parakoshme.
Partia Demokratike synon të mobilizojë bazën dhe të shtojë optimizmin duke nisur punën për zgjedhjet parakohshme parlamentare dhe lokale në një ditë. Cilat janë qëllimet e kësaj strategjie të opozitës dhe çfarë skenarësh na presin? Detajet në faqen 3. Krimet e komunizmit, dëshmia Ali Çali, mbarova maturën kur dola nga burgu, mund të gjeni në faqen 2. Reportazhi Aratisje në razmën e zanave me shumë pasuri e varfëri nga Lesja Selimi, lexoni në faqet 12-13. Përplasja kopshti botanik, pedagogët kundër shpronësimit nga bashkia. Si u kthye ideja e Bashkisë së Tiranës për rimëkëmin e kopshtit botanik në një projekt për marrjen e pronësisë nga universiteti, protestojnë pedagogët dhe studiuesit, lexoni në faqen 4 për të kuptuar këtë situatë. Kultivimi drogës, raporti i kanabisit, situatë alarmante, disa zona jashtë kontrollit. Policia e shtetit ka qenë shumë e rezervuar në dhënien e informacionit për aksionit antikanabis të zhvilluara këto 2 javë në Librazh, Kukës, Shkodër, Gjirokastër, Durrës dhe Vlorë, mund të lexoni në faqen 5. Kemi suplementin më apo arsim Erasmus Plus, një pikë kthese në jetën e 5 milion studentëve europian. Profil Angela Ferra, shqiptare që do të dizenjojë mjetet e transportit në Francë. Anketa të rinj shqiptarë kanë praktikat mësimore më të dobta në rajon. Derbi ndeshja e zjarrt Partizani mundi Tiranën 2-1, skuadra e Memës u ndëshkua 2 herë brenda 5 minutash nga braziliani Melo dhe Solomon që shënoi me kokë. Tirana ngushton rezultatin me Hasanin në minutën e 79. Komentet e ditës nga Envero Belli keni mos lexoni, natyrë e bukur, njerëz mikpritës dhe një vend i plagosur nga terrori komunist. Kim Mehmeti shkruan në poshtë e rilindjes së piktorit si fitore mbi nëntokën kriminale politike. Opinioni i ditës vjen nga Klodian Tomori, çakejnë pa dënuar që na turpërojnë të gjithëve. Lexoja letrat e Mark Shlaku, që Mark Shlaku i dërgonte bashkëshortes në çastet e fundit të jetës para ekzekutimit nga togat komuniste të vdekjes, përpos dhimbjes ndjeva neveri. Jo vetëm për çakejnë dhe hienat që kanë kryer ato krime barbare, por edhe për gjithë ata që kanë patur pushtet në këto 30 vite, si nuk kanë turp që nuk kanë bërë asgjë për të dënuar qoftë edhe një kriminal të vetëm, janë me mira binënash të vrarë dhe të pushkatuar pa gjyq, por nuk ka asnjë ekzekutor të vetëm pas sekurave. Shqipëria ka rënë në batakun e harresës kolektive. Harresa pjell indiferenca normalizon të ligën. Për 30 vite me radhë, mburoja publike e krimeve komuniste në Shqipëri ka qenë vetë regjimi, xhelatët dhe vrasësit e pa shpirt janë justifikuar, amnistuar, rehabilituar e madje edhe dekoruar si shtetar që vetëm kanë zbatuar ligjin. Të plotë lexoni në faqen 7 pra çakejnë dhe pa dënuar që na turprojnë të gjithëve nga Klodian Tomori. Ky ishte edhe gazeta Mapo në numrin e ditës së hënë, do të kemi mundësi që menjëherë të kalojmë tek tema. Shohim gazetën Tema, në foto kryesore është Ilir Meta, presidenti i Republikës, shohim pak edhe shkrimin që shoqëron Botanika e zoologjia politike e Ilir Metës në habitatin e luanit të Venecias me macen Sasha e qenin Drago, e lexoni në faqen 5 kryartikullin në gazetën Tema. Venecia që gozhdoi Metën, argumentet që sollën më 12 qershor dhe një profil i komisionit më autoritar të ligjit në të gjithë botën. Sondazhi Zaloshnja zhytet PD 70.000 vota firo në një muaj, shpërthejnë debatet, lidhjet me armiq në parti, t'ja lëmen verit e gjeni në faqen 3. Raporti sekreti i sigurimit, Bekim Fehmiu tha se filmat shqiptar janë skematik dhe me propagandë, ëndër të luante rolin e Skënderbeut në faqet 10 dhe 11. Kalojmë në pjesën e sipërme, është pjesa ballore e gazetës Tema në këto momente. Saviano mafia në Amsterdam është shumë më keq se në Napoli. Rubrika e përditshme Antena brenda familjes, Jari ka ditëlindjen ja urimet më pikante që ka marrë. Petrela pas shemin e murit të Berlinit do ishim në komunizëm e gjeni në faqet 6 dhe 7. Kalojmë pak në faqet 8 dhe 9 në brendësi tek opinionet e komentet e ditës sotme. Janë 3 opinionet që vijnë në numrin e ditës së sotme në gazetën Tema. Alfred Peza shkruan, a e la Luli në mes revolucionin apo revolucioni Lulin. E sigurt është që zgjedhjet parakohshme nuk ka që më pak do të ndodhë ajo që thot Luli, po pse e thot atëherë ai këtë, të plot mund të lexoni në faqen 9 pra,
shkrimin e Alfred Pezës. Kalojmë në faqen 8 në këto momente, jemi me një tjetër opinion që vjen nga Artur Ajazi, ku e ke partin lulëzim. Të kërkosh 2 palëzgjedhjet parakoshme në një ditë do të thotë të kesh me vete 90% të shqiptarëve lulëzim, ndërkohë që PD-ja juaj nuk ka as 15% të tyre, shkruan në Artur Ajazi. Dhe së fundmi nga Mero Baze, lajmi më i keq për opozitën nga Venecia është legitimiteti i 30 qershorit. Ne shohim pak çfarë shkruan Mero Baze ndër të tjera. Ato duhet të mbeten ashtu siç u zhvilluan, një betejë mes atyre që deshën të ndalnin në rendin kushtetues përmes bojkotit dhe atyre që donin ta mbronin atë, duke u kthyer kështu në një precedent historik për Shqipërinë, ku për fat të mirë ka fituar rendi kushtetues, shkruan Mero Baze. Me opinionet dhe komentet e ditës së sotme, ashtu si edhe çdo ditë në fakt, përfunduam edhe gazetën Tema, do të vijojmë pasqyrën e shtypit për sot me një tjetër përditshme, ndalemi në gazetën Dita. Kryeartikullin nga gazetën Dita vjen nga Jorgo Mandili. I kemi në këto momente në ekran, e shohim eksaktësisht për çfarë bën fjalë. Jorgo Mandili shkruan në kusarokracia, për cilin atë dhe flisni ju, kusar. Ç'kuptoni ju me atë dhe? Para, pushtet, fam, lavdi, koncensione, PPP, vila, pallate, truaj, mbrëmje gala, VC për mace, apo kodrat, brigjet, malet, fushat, pyjet, portet, aeroportet, hidrocentralet, nafta, deti, minirat, a ndjen do kush nga ju krenarin në shpirt për këto pasuri që janë tonat, pra janë kombëtare? Nëse po, çfarë na përket neve, çfarë është e jona pra e popullit në këtë pasuri kombëtare? Asgjë, sepse gjitha janë të koncensionuara, të gjitha të mirat e kësaj toke të bekuar janë grumbulluar në duart tuaja, në faqe 2 dhe 3 lexoni pra kryertikullin nga Jorgo Mandili, kusarokracia. Kalojmë në të tjera zhvillime, në brëndësi çfarë thon gojët e liga për fjalimin e Ramës në OKB, është rubrika e humorit nga Erben Duka, nëse reforma në drejtësi nuk do t'ishte vonuar. Reportazh nga Hysen Likdisha, e rilja urbane në Dibër e panevojshme dhe pa përfunduar. Kalojmë në të tjera zhvillime, kush po e kërcënon me vdekje drejtor Agronin. Një lajm i përhapur dje nga drejtori i ISPK dhe një përgjigje nga Fatos Tarifa, mjaft me këmbana të re me alarmi, nga se rrezikohet vërtet Agron Tufa. Nga Vangjush Ziko mund lexoni mojkomi dhe poezia e tij si dashuri pa martesë. Rubrika Mjeku në dita, varicet me rimang, këshillat si duhen trajtuar, lexoni në faqen 14 edhe këtë zhvillim. Përfunduam edhe gazetën Dita. Vjojmë në këto momente pasqyrën e shtypit me një tjetër përditshme, ndalemi në gazetën Telegraf, do të shohim me detaje ato se çfarë pasqyrohet në faqen e parë. Skandali, 14.000 lek pension, 9.600 lek ilaçi i zemrës. Pra 140.000 lek pension, 96.000 lek ilaçi i zemrës. Investigimi mjekët vjen nën presion zyrtar për të mos dhënë barna të shtrenjta, pacientët ankohen. 30% e zemrës më funksionon, nuk më japin ilaçet që kurojnë sëmundjet. Skema e rimbursimit të barnave shumë e komplikuar me qëllim që shqiptarëve të japin ilaçet e dorës së fundit. Mund të lexoni në faqen 9 për atë çfarë pasqyrohet eksaktësisht. Luciano Boqish, deputeti i Partisë Demokratike, opozita nuk do të lejojë një gjykatë kushtetuese marionet e kryeministrit Rama, reforma e dështuar. Shqipëria e mbuluar me kanabis, zbulohet raporti sekret, Lesha i përpiqet ta fsheh ZDF, mafia shqiptare me kriminalët më të frikshëm në botë. Holanda sërish jo Shqipërisë, ministri i jashtëm Stef Blok në parlamentin holandez, negociatat hapen kur plotësohen të gjitha kushtet. Mbetemi në gazetën Telegraf, raporti Venecias, VOA për zëri Amerikës, jon presidentit Meta, 0 shkeljet kushtetutës. Deutsche Welle, Venecia tha presidenti i Shqipërisë nuk shkarkohet. Krystaj Shkume, presidenti në 30 qershor nuk shkeli kushtetutën. Soreka gënjeu shqiptarët për negociatat, nuk përmend kushtet. Vjojmë në tjera zhvillime. 101 arsyet përse Komisioni i Venecias është i kapur dhe ignoron pluralizmin politik. Dokumenti i Venecias, ai ishte i para përgatitur nga emisarët e rilindjes, deklaratat e ministres radarve dhe antarëve të dosjes 184 dhe 339, pse u shkalua qëllimisht opozita e bashkuar, Sander Kimiku dhe rrethimi me tela me zhëmbë i parlamentit,
financimi Venecias nga KE Mogherinit dhe emisarëve të saj në Tiranë, publikimi parakohshëm i dokumentit për të zbehur nënt kushtet e Bundestagut, zgjedhjet moniste dhe parlamenti me 123 deputet. E gjeni në faqen 4. Rubrika ekonomi dhe sociale, mendësia koncesionare e qeverisë së rilindjes përballë garës së investimeve teknologjike rajonale, edhe emigjeni drejt Italisë me pasaport të falsifikuar. Emigracion si përgatiten dokumentet e fundit për studime në Zvicër, Kroacia, antarja me pakënaqur e Bashkimit Evropian, dështon Banka e Shqipërisë bien të ardhurat nga emigrantët. Rubrika mozaik dhe aktualitet, Elida Buçpapa nderohet në SBA për kontributet e saj në gazetari. Generali Amerikan, baza e NATO-s në Kuçov, do të përdoret edhe nga SBA. Mërësi Talibi, Partizani fituesi i derbit dhe flamurtari pa flamur. Mikel Canka ngjit lushnjën në katedrën katedrën e klasifikimit për atë kategorisë së parë, ja rezultatet edhe në këtë kategori. Mjekësia së sëmundjeve të zemrës, mjekët kujdes po preken moshat e reja, tumori fshikëzës urinare dhe fruthi. Komentet, opinionet e ditës së sotme nga Eduard Alimi, ish ministri i drejtësisë, mund të lexoni. Gjykata kushtetuese nuk ngrihet as në janar. Nga Elmaz Sherifi vjen opinioni me titull Leksioni Komisionit të Venecias. Të plota e lexoni në faqet 6 dhe 5, dy opinionet dhe komentet e ditës së sotme. Ishte gjithçka edhe për gazetën Telegraf. Ne do të kemi mundësi që të vijojmë në një tjetër përditshme, ndalemi në gazetën Nacional. Më saktë është një gazetë javore, letrare dhe kulturore. Ne shohim çdo të hënë. E kemi gazetën Nacional në këto momente. Pas vdekjes së Skënderbeut ikën nga Shqipëria shkrimtarët, filozofët, poetët, profesorët e të tjerë. Arkivat italiane në vitet 1468-1550 mbi 250.000 shqiptar emigruan në Itali, lista e emrave të shuar nga profesor doktor Lutfi Alia e gjeni në faqet 16 dhe 17 këtë zhvillim interesant. Një histori, por edhe një program për të ardhmen e kombit shqiptar. Studiuesi Ndriçim Kulla boton histori e mendimit shqiptar. Ish-kryetari i Bashkisë Parisit Jacques Chirac i dha emrin e Skënderbeut një sheshi në qendër të Parisit. 40 vjetori i sheshit Skënderbej në Francë e lexoni në faqet 18-19. Jacques Chirac u nda pak ditë më parë nga jeta. Kalojmë tek editorialet e kësaj jave. Nga Enrieta Sina mund të lexoni struktura familjare dhe efektet e ndryshimeve. Ferit Fixha shkruan përvojë sfidash krijuese. Mbetemi në gazetën Nacional, poetesha Rachel Solomon flet për krijimtarinë dhe jetën mes SBA-ve dhe Izraelit. Ju tregoj pse Shqipëria dhe Izraeli janë në zemrën time. Lumni e Hoti, e njohur me emrin e artit Luna Çota, përfaqëson Shqipërinë në të tjera evente kulturore ndërkombëtare. Studiuesja doktoresh Rovena Vata nderohet në Kosovë me çmimin Gjergji Gashi. Në brëndësi, pse fluturon gjethi nga Milazim Krasniqi, Migjeni një tregim nga Konstantin Dhamo, ajo që donte diellin është tregim nga Ramiz Gjini, Gratë mia besnike, poezi nga Kalosh Qeliku, Takimi fundit, poezi nga Odise Kote dhe Këmbora, tregim nga Behar Jacaj, i lexoni në brëndësit gazetës Nacional. Përfunduam edhe gazetën Nacional, gjithçka e pasqyruar në numrin e kësaj jave. Do të zhvendosemi së fundit tek Panorama Sport, marrni zhvillimet sportive të ditës, të fokusuar tek derbi i kryeqytetit. Në fakt, shtrohet derbi i kryeqytetit mbrëmjen e dieshme, Tirana Partizani që shoqëruar edhe me incidente. Një me krye artikullin të pamposhtur, Tirana Partizani 1-2 kampionët padron të derbit, bardhë e blut nuk i mundin prej 2060 ditësh. Shohim pra në këtë foto lojtarët e Partizanit duke festuar pas derbit të dieshëm fituar në shifrat 2-1. Për gjaket derbit, tifozët përleshën pa filluar ndeshja, shihet edhe në foto një prej tifozëve të lënduar. Halili, faj drejtuesve mund të ikë edhe trajneri. Lerda e meritua, Masani më përqafoi pas zemërimit. Demi me Tiranën nuk gabojnë, por ekipi s'më bindi. Meman nuk e kanë frikë shkarkimin ja ku gabuam. Nga faqja 2 deri në faqen 7 mund lexoni gjitha zhvillimet pra nga derbi i kryeqytetit zhvilluar mbrëmjen e dieshme. Cikaleshit me Ron Turqit do pjetë për 7 minuta, sulmuesit kuqezin janë në super form, shënon edhe Bekim Balaj në Austri. Pretendentët Teuta beson te titulli Kuksi bën gati gjobat. Kategoria 2 Butrindi Delvina show për 1 pikë, terror ndaj Sopotit. U17 dhe U19, pra
Kampionati i moshave, shkëlqejnë Tirana dhe Flamurtari bind Partizani. Kalojmë së fundit tek zhvillimet nga sporti evropian, Itali, Fiorentina fundos Milanin, Maldini, trajneri nuk lëviz. Prague Championship, Barcelona mersin des motorët ndaj Interit. Portieri, rekordmen në Itali, Buffon i jap çdo gjë për Juventusin dhe së fundi Formula 1, Hamilton car në Rusi, Leclerc i treti e gjeni në faqe 24 rezultatet për atë të çmimit të madh të Rusisë. Ishte gjithçka në gazetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasyre Shtypit për ditën e sotme. Para se të shkëputemi shkurtimisht në hapësirën e zakonshme publicitare, kemi mundësinë që të nisim komunikimin së bashku për temën e ditës, do të flasim pak për politikë, në fakt, për situatën politike, nuk ose ka pasur zhvillimet të tjera shumë të rëndësishme që t'i përmendrim, për politikë dhe për Partinë Demokratike apo edhe për opozitën. Partia Demokratike gjatë fundjavës të shtunën dhe dielën ka mbledhur kryesin dhe ish grupin parlamentar, pra dhe ish deputetët, ku është tekstuar që nuk është koha dhe momenti për protesta, por Lulzim Basha u ka thënë, po e themi të tive, që bëuni gati për zgjedhje. Zgjidhja e krizës është pranë, ose po i afrohemi zgjidhjes krizës, ka tekstuar Basha, dhe bëuni gati për zgjedhje, duke pretenduar Partia Demokratike pra që do të ketë zgjedhje të përgjithshme të parakoshme dhe zgjedhje lokale në një ditë. Ne ju pyesim drejt për drejt gjatë ditës sotme, PD përgatitet për zgjedhje, a mendoni pra se do të ketë zgjedhje të parakoshme dhe lokale në një ditë? Normalisht sipas variantit Partisë Demokratike apo dëshirës së saj që të jenë besojnë pranverën e vitit të ardhshëm, pranverën e vitit 2020. Telefononi në studio, komentoni në Facebook edhe votoni në sondazhin që kemi në ekran, patjetër që mund diskutojmë edhe çështje tjera dhe probleme apo shqetësime që keni. Marrim telefonatën e parë në këto momente. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vjen, të uroj një javë të mbar. Mbar dhe juve. Të falenderoj. Më thuaj, cili është mendimi juaj? Mendon se realisht mund të ketë dy palëzgjedhje në një ditë? Mbledhjen e Partisë Demokratike që mblidhet, po. Të dëgjoj. Po, ato mbledhjet e Partisë Demokratike janë si çoçë mos gatuaj, e kupton? Ata dinë dhe mos dhe odos. E çdo bëj Partia Demokratike se u mblos pjesësia e Partisë Demokratike ish deputetët. E për kërkon të vinë në pushtet. E me që njëra do vi Partia Demokratike në pushtet. Nuk më thuajnë qik. Para 8 vjetë e kiqim në pushtet dhe u dojgjën me 1 milion vota. E që kërkojnë, ku kanë një shpikje të re në Partinë Demokratike? Për kundrazi, ata kanë degeneruar si parti. Ata janë bërë të si quan, kë quan alataj. Agron dukën, Fatmir me diun. Qa alat janë atë? Ata janë kotë, ata kanë pokuar që t'i vëjnë në listë Lulzim Basha dhe t'janë deputet. Dhe me partia ata nuk kanë. Jo, përveç kësaj që ju thoni, mendon se mund të ketë zgjedhjet parakoshme, pra mendon se zgjidhja e krizës mund të jetë me zgjedhjet parakoshme, përveç kësaj që vjen as vjen pushtet Partia Demokratike është problemi i tyre, domethënë. Absolutisht, as bëhet fjalë më për zgjedhje. Ata për 30 qershorin u ikën, u skualifikuan, mbaroi ai film. Ska zgjedhje kur t'i vi data, kur t'i vi presidenti rrisë, dhe presidenti do ikim, ose presidenti është luar, do futet në kofshin zoologjik. Okej, mirë. Do më thonë njeri, ha njeri me dhëmë. Mirë, dakord, mirë, në mënyrë figurative e the, po, okej, të ruajmë një lloj etike. Dakord, falenderoj për telefonatën, manim tjetër opinion, përshëndetje. Mirëmëngjesi, të dëgjoj shumë mirë. Cili është opinioni juaj? Si e shikon? Në pralla me në Sadin, si ka mundësime, apo ma vazhdojnë me këto pralla më të për... Ka zhjel, ku ka zhjel, që krize ka, ku është krize tu? Krize kryet parlament më dhe ku më ngën e 5 zhjel dhe të ku në nësri. Krize ishë në parlament, u ba zhjel dhe parakoshme, marri kjo punë, këtë përsëria i që ishte. Sa i thonë kriza, që qenë të zhjel dhe ma që kërko zhjel dhe, në tani imi prag ato reformave, imi në zëtja. Ata 2 kushe që përgja dhe e sore e ka thë, 2 kushe në është ajo që nuk është vetëm qeverit, që është reforma drejtësi, është edhe reforma zgjedhore, pra është e punë për bashkët, pra të të merë me këtë problema, që të në negociat më heqarë zgjedhë, që i mashtërë basha këtë zgjedhë pra koshe, e i dinë gjithë. Pra nuk mendon se mund të ketë zgjedhjet parakoshme dhe lokale në një ditë? As bëhat fjalë që të ketë zgjedhjet parakoshme. Okej, mirë, të falenderoj.
Të falenderoj për telefonatën, e presim në tjetër opinion. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të përshëndes, të uroj një javë të mbarë, po ule pak zërin e televizorit. Po, patjetër, më fal. Okej, shumë mirë bët. Më thuaj, mendon realisht se mund të ketë zgjedhjet parakoshme dhe lokale në një ditë? Po, zgjedhjet parakoshme nuk do të ketë. Edhe nuk ka pse të ketë. Unë nuk kuptoj një diçka dhe me ju gazetarët, në përgjithsisht. Po, më thuaj. Sepse çdo ditë ka krizë Shqipëria. Në asnjë mënyrë, ku është kriza? Ku është kriza është në Partinë Demokratike, morma. Nuk është në popullin shqiptar. Po? E ka vetëm Partia Demokratike, e ka vetëm krizën, e ka presidenti ynë, që është bërë tash tamam elefante, ca thot ai, ca thot ai. Jo, luan tha ai se ai se çka marr një çmim, luan i artë i Venecias për 2019. Luan i artë, more, që ka bërë luan i artë ai, që për të ngërë njerëzit është luani. Edhe kështu që nuk ka zgjedhjet parakoshme. Hiqen i zëflej mendjen gjithë ata njerëz që ngrihet lule si ka zgjedhje, shkon ëndër natën lutje dhe ngrihet në mëngjes e thot partisë që do bëjnë zgjedhje parakoshme. Mirë, besoj, shiko, vendimin... Ata kanë dalë rrugës, more andi, ata kanë dalë rrugës, ata ka mas rrugës. Zotri, vendimin për të mos pasur protesta, me që jemi edhe në prag të një datë të rëndësishme për Bashkimin Evropian, e vlerëson? Po patjetër të do ta vlerësojnë se ata na zullum nuk mund të bëjnë akoma më. Para të shikojmë tash që për të pranuar, për të hapur ato negociatat. Këta deri dje më thash kanë qenë që pengesa kryesore. Tash u erdhi çik si duket mendja dhe nuk po gjejnë tash ku të Të falenderoj telefonatën. Lorenzo Mali në Facebook komenton, jo, thot zgjedhjen 2021 do bëhen, thot është e pamundur. Bilbil Musa shkruan, nuk ka zgjedhje, thot janë ëndra me sy hapur të PD-s, thot për të mbajtur me shpresë simpatizantët, dhe Asim Allaraj komenton, për këta gjithmonë ka pasur zgjedhje, thot. John Lazari shkruan, gjithçka mund ndodhi në Shqipëri, thot gjithmonë jashtë parashikimit. Ujena duhet shkputëm në këto momente një hapësirë publicitare. Shumë shkurt, rikthehemi me njëherë, nisëm komunikimi së bashku e vijemi me njëherë pas pak. Pra, për situatën politike, a mendoni se realisht mund të ketë zgjedhje parakoshme dhe lokale në një ditë, le të themi PD-ja po përgatitet për këtë gjë. Shku flasim për situatën politike, PD përgatitet për zgjedhjet, pak në kjo ka qenë direktiva e zotit Basha gjatë takimeve të fundjavës. A mendoni realisht se do të ketë apo mund të ketë zgjedhjet parakoshme parlamentare dhe lokale në një ditë? Telefonin në studio për në pjesë e programit, komentoni në Facebook dhe votoni në sondazh. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni, ju lutem, kushdo që tjetë uleni pak zërin e televizorit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, ule pak zërin e televizorit, të lutem. Ule pak zërin e televizorit. Nuk do të ketë zgjedhje parakoshme dhe nuk duhet të ketë. Pse nuk duhet të ketë? Nuk ka edhe nuk duhet të ketë. Po pse mendoni kështu? Se janë lojna politike të PD-s në këtë zëllë është pas sikur me gata e qysheve. I si në pështimën e destabilizimën e djegun e gjithë të në fshiet ja ka bërë këti vëme. Po? Shqiptarët nuk e votojnë PD-n. Nuk e kanë votua edhe nuk e votojnë. Po këta elementa, po këta figura janë që ja kanë bërë zemër këti vëme. Ta është bëha dinë gjithë shqiptarët. Shko, ju si mendoni, jemi në një krizë politike apo situata është krejt normale, sa i përket politikës? Nuk ka, ta që nuk janë arritë gjitha standardet, pa haka vakë besoj se nuk u fut në sferat të Bashkinë Evropiane, por krizë politike ka në Partinë Demokratike, por krizë nuk ka në Shqipëri. Nuk ka krizë në Shqipëri. Janë fabula që formulohen nga Partia Demokratike, nga Sali Berisha me pasuesit e tij. Okej. Mirë. Ata janë të dënuar nga populli. I dashur janë. Po. Shpehemisht edhe shqip ka 30 vjetë që PD-ja edhe plani PD-s është i dënuar nga populli. Është i dënuar me votë,
Asi denu me revolt gjithë popullore. Okej. Do më ndonë klasik të vende. Okej, dakord. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën që të marrim një tjetër opinion e theksoj, vjoni edhe të votoni në sondazh dhe të komentoni, bëni pjesë e programit. Alo. Okej, mirë mëngjesi. Me mëngjes jondi. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje. Për temën, ja, unë them se do të ketë zgjedhje të parakoshme, ondi. Pse do të ketë zgjedhje të parakoshme? Partia Demokratike e lëshoj fushën e lojës. E kuptoj, ishte në lojë, e lëshoj fushën e lojës, se s'mujti me mujt Partinë Socialiste. E kuptoj, dul në rrugë me djeg institucionet, me kallë Shqipërinë, me bajnë nallë shtatë, s'mun e bani, tash ti ka ra pishmon që e ka bon atë punë. E kuptoj, tash ti të shtërngohet Partia Demokratike, jo me revolucion, e ka kuptoj, ti kapit ankesat e popullit një nga një, që nisin në konis poledejnë vërmoshtyllë i gjuhë e popullin, halët e popullit, ta bojnë dialogin me Partinë Socialiste, me futën në burg, gjithë ata që kanë vjedhë, gjithë ata që kanë vjedhë për votat, gjithë ata që e kanë kapë Kallosh Nikolin edhe ju kanë thonë o votoni për ne ose ju vram, të shkojnë ta kapin Bashkimullin me 30 milion euro atje që i vodhe, të kapin këtat votimeve që vodhen, shkojnë të prokuroria dërpërdore ondi, jo me djekë prokurorin, po të shkojnë me denuncime dërpërdore të prokuroria, deri sa të merren denuncimet. Kjo është demokracia, jo me djekë institucionet, jo me bërë demonstrata, se i bojnë kot. Këta i kanë gjitha mjetet e nevojshme për të bërë dialog me Partinë Socialiste, me i fut të korruptumit në burg, me i fut ata që kanë vjedh votat në burg. Pra, do me thonë, është kejtë thjesht, unë nuk e di, mo do me thonë, që ka presin ma. Populli, gjitha këto ankesa, ondi që i bojnë të juve në për televizore, ti në gjojnë, se janë kërkesat e popullit, ne jemi populli. Jo analistat që janë që 30 vjet i pa analista. Mirë Sokol, falenderoj telefonatën, edhe gjithë juroj një javë të mbarë në fakt, mirë sot jemi e hënë njësim një tjetër javë. Marim telefonatën e radhës, vjoni do në pjesë e programit, përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vjen. Dy gjera do them nga një mbledhje që nuk është ekspozuar shumë. Po, më thuaj. Zgjedhje nuk do ketë. Por derisa të japë dorëheqjen Lul Basha dhe Ilir Meta dhe Petit Vasili, socialistët nuk bëjnë zgjedhje. Kështu duam neve. Po s'da dorëheqjen Ilir Meta, Lul Basha, edhe Petit Vasili. Monika e tjetë e gjysmë mendjes ajo. Prandaj zgjedhje nuk do të ketë. Faleminderit, mirupafshi. Të falenderoj edhe unë për telefonatën. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se vjen, të uroj një javë të mbarë. Si shikon këtë situatë dhe këtë diskutim që bëjmë sot? Përsa i përket temës, unë jam për jo. Je për jo, pse je për jo? Jam për dy arsye. E para sepse nuk ka arsye të kenë zgjedhje. Zgjedhjet e 30 qershorit janë qujtë të rregullta nga Evropa dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe të rregullta ishte, pavarësisht sa nuk deshën marrë zgjedhje. Nuk janë mbylli kush derën PD-s e LSI-s mos vinë zgjedhje. E po të derën hapur, bile kryeministri i bëri disa ftesa, një 10 ftesa, hajde diskutojmë, hajde nuk erdhën. Pra ata dolën zotën rrugës, se kështu i tha urdhën Sali Berishë, se PD-n drejton Sali Berishë, ky është zëdhënësi i Sali Berishës. E para, e dyta, nuk do të kenë zgjedhje, sepse nuk ka asnjë arsye që të bëhen zgjedhje, nuk do të bëhen zgjedhje për sfati po të bëhen reforma zgjedhore. Nuk do të kenë zgjedhje, reforma zgjedhore do të kohë. Do të kohë, nuk bëhet reforma zgjedhore shpejt. Edhe Basha e ditë se nuk do të kenë zgjedhje, por këtë punë që bën vetëm për të mbajtur lart moralin e militantëve. Se e di se nuk do të kenë zgjedhje të parakoshme, sepse nuk ka arsye që të kenë zgjedhje të parakoshme. Edhe gjë tjetër duhet të Basha dhe militantët, se PD-ja dhe LSI-ja nuk do të fitojnë, të dalin më keq që kur të hynë zgjedhje se sa në vitin 2017. Do të dalin shumë më keq. Pra unë jam për jo, zgjedhje nuk do të kenë sepse nuk ka as arsye absolutisht, edhe nuk mund të bëhen zgjedhjet pa bërë reforme zgjedhore. Kjo do kohë, patjetër. Faleminderit. Të falenderoj telefonatën. Shohim disa komente në Facebook. Dimitër Çohadari shkruan varë, thot, po të hapen negociata, thot, nuk do të ketë zgjedhje, thot, edhe po nuk u hapën atëherë, po.
Sergio Kolla shkruan, mirë do t'ishte, thot, kështu për një ditë, pra le themi 2 pas zgjedhje për një ditë, zgjedhje parlamentare dhe zgjedhje vendore. Një tjetër opinion nga Pashuk Malshi, i cili shkruan, mirëmëngjes Sandi, thot, s'ka më shtet, thot, dhe as Shqipëri, thot, vetëm mafje dhe tradhti. Një tjetër opinion nga Tonin Pietri, i cili shkruan, po, thot, ka zgjedhje. Leo Rangja komenton, në vitin 2021 dhe 2023, thot, do të ketë zgjedhje. Fiqiri Shava shkruan, jo, thot, vetëm në vitin 2021 do të ketë zgjedhje. Marrim telefonatën e radhës, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Mirëmëngjesi nga Shkodra. Mirëmëngjesi, kënaqësi për telefonatën, më thuaj të lutem vetëm tek tema e ditës. Të tema ditës do të sigurisht për votimet parakoshme ose për diçka. Do të pas parasysh thot njerëzit se jo Partia Socialiste, jo Demokratike, jo DSI-a. Aty në votime kur janë fletët, janë vetëm kryetarët e partive të regjistruar. Pra mos më interesojnë partitë në këtë moment. Por në qoftë puna se vazhdon çështja një kështu, kur s'ka për të kanë tash 30 vjet këto partinat a ishin fjetur dhe mësot algorisin ata se 70% ose 80% e popullit shqiptar janë shkel drejtat e njërut, qysh të pronat, e të pensionet, e të burgjet, e të tana. E gjysa shqiptarëve ka një jashtë edhe po ikun për ditë, me të drejt po ikun. Se ma mirë të shkojnë në migracion, se sa të shkojnë në rinia në burg për shkel e drejtave të njeriut që banë politika. Edhe një pyetje tjetër shumë të shkurtë, përse ligjin 7501 partitë politike pse nuk e përdorin në shkallë republiket, po në disa zona jo. Aty ku nuk ka 7501 janë miell drogat e janë miell gjanat, pra kush përgjigjet se po të ishte datë në tonë Shqipnin 7501 do të gjetë pronarja asaj toket. Pra sigurisht politika shqiptare e ka gërpos, e ka shkatërru komin shqiptar, si ata që janë jashtë, edhe këta që janë mënë, pra faj është politikë shqiptare. Kapim Hollanda, nuk ka faj Hollanda as Franca, se Hollanda ka gjykatën e Hakës, do të presim vendimin e Hollandës edhe të Francës, gjykatën e drejtave të njerëzit në Francë, në Strasburg. Të falenderoj telefonatën, sa i përket hapjes negociatave, do të duhet që të presim vendimin e Hollandës edhe të Francës. Kol Dushe i shkruan vargjet e tij, janë përditshme në fakt, unë e falenderoj sepse çdo ditë për temën e ditës, për një temë të re, ai shkruan diçka. Të re thot, të reformojnë një herë thot, vetë brenda për brenda, se nuk bëhen zgjedhje thot sa herë shojnë ëndra. Pushteti është i ëmbël, vërtet u shijohet, por sa herë tu teket thot, në zgjedhjen nuk shkohet. Interesante, në fakt, Gëzimi Mira i komenton, nuk duhet këtë zgjedhje thot parakoshme, por vetëm zbatime të ligjeve dhe të kushtetutës dhe jo të pazareve të politikanëve, thot, pratekat e partive duhet më njanohen me ligje, kush do të dojë të shkojë në zgjedhje dhe kush nuk do, thot, mos të shkojë, thot, kjo është demokracia në krizë edhe Partia Demokratike. Marrim telefonatën e radhës në studio, vjoni edhe të votoni në sondazh, për shembull, pyetja është kjo, PD përgatitet për zgjedhje, a mendoni se do të ketë zgjedhje të parakoshme dhe lokale, pra në një ditë në rreth 600 vota që janë deri në këto momente, 31% thonë që po, mendojnë se realisht mund të ketë zgjedhje të parakoshme dhe vendore në një ditë, 69% thonë jo. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Të përshëndes, e dëgjove atë ditë programin edhe mbasi telefonove? E dëgjova. Deputeti Lefter Maliqi shkruajti edhe tha në lidhje me atë që thatë jo. Si tha? Jo, tha që unë e kam këtu, por nuk kam, tha, aq shtëpia sa që thetiet gjitha. Unë tha, jo më kohë dhe kërkoj vetingun në politikë, tha, se le të kontrollohem edhe unë. Kështu tha. Nuk kam e shtëpia, dhe kam një në Berat, një në Tiranë, mos gaboj. I thë Lefter Maliqit, sa leke në bankë të mbylloj, thoj, sa leke, sa hape llojin bankare, ku ke çfarë lekët që bën rrugën. Ai thot kam vetëm një shtëpi, thot apartament dhe asgjë tjetër nuk kam, janë të verifikueshme. Gjithsesi. E di vet Lefter Maliqi se çka bën se sa ka vjetra, e di vet. Do të vinë të gjitha do të vinë ato të hapen. Ai thonë, unë prandaj kërkoj vetingun politik, thaj që le të kontrollohem.
Se të kishte dëgjuar, na dëgjoja ditë. Ma ligje di se çfarë është në Berat, e di shumë mirë. Okej. Sa ka bërë kur ka qenë drejtori i Burgut në drejtor. Mirë, më thuaj për temën e ditës, më thuaj. I dashur Andi, përshëndesje dhe faleminderit për respektin. Patjetër. Unë them se zgjedhjet para kohës nuk duhet të ketë. Pse nuk duhet të ketë? Sepse këta nuk e duan drejtësinë. Këta nuk duan drejtësi, këta nuk e duan popullin që vuan punon, nuk e duan. Që të vend drejtësia ku duhet të vej. Po t'i shikosh në vëmendje, të ditën i shikon të gjithë në televizor, për çdo ekran i shikon televizor dhe asnjë gjë dhe asnjë veprim për popullin, se çfarë halli ka populli. Unë them se zgjedhjet do si të bëhet kjo reforma zgjedhore, do të bëhet drejtësia. Se unë them se nuk do ta lërë Gjermania populli shqiptar, nuk do ta lërë. Do të bëjnë reformat do të bëjnë. Po këta nuk do sepse aq kanë vjedhur, këta zotri. Aq kanë vjedhur, sa një zot lart e di se kuj kanë ata miliardat e kuj kanë fshirë këto parat. E din vetë, të gjithë. Nga kryetarët e komunave, dhe te këta zotrin deputet lart, që dëjnë kërkojnë blokojnë rrugët, vjedhin, edhe asnjë gjë të vërtetë për popullin. Populli nuk ka punë, zotri. Populli s'ka ujë. Çfarë bëjnë pikë të ditën në përzyra, edhe asnjë gjë. Unë një të vërtet do të them. Po, ma thuaj këtë do ta mbyllim, po. Në qoftë se do bëhet drejtësia. Qoftë se do bëhet drejtësia. E vërtet, atë do shikojmë ne, do flasim prapë, këtu do jemi se kush edhe çfarë kanë bërë këta? Këto 30 vjet i ka pirë gjakët i popullit, atë do shikojmë se kush ka fajin. Unë që po të flas telefon ty. Ka të drejtë apo nuk ka? Po s'ka të drejtë, atë do të thua që mos u din me televizor. Të pyes diçka. Po. Se tha nëse bëhet drejtësia e vërtet, deri më tani si e ke parë këtë vettingun, domethënë këtë drejtësinë e re, e shikon që është e vërtet edhe kanë kaluar gjithë ata që meritojnë apo jo? Se këtu lindit një pyetje tjetër, lind një debat tjetër te kjo shtat. Unë them se i dashur po kjo drejtësi e re, unë them se këta të monteron Amerika. Edhe në qoftë se këta që ka dy aty kush do këta të rinj, këta nuk do kenë me, këta në qoftë se një gadim të vojë, këta do venë brenda, nuk ka me, se po paguajnë parat. Okej. Këta janë të monitorojnë politika. Nuk do ketë me kësi mbrapa. Kështu se munda, që kështu se mendoj unë. Okej, mirë. Të përshëndes. Faleminderit për respektin më fal. Të falenderoj për telefonatën, marrim një tjetër opinion, vijoni të telefononi për të dhënë mendimin tuaj për temën e ditës, apo edhe për çështje tjera që doni të prekin, doni diskutoni, edhe pse jo shqetësime personale apo diçka që doni ta denonconi. Mirëmëngjesi. Alo, Andi, mirëmëngjes edhe nga ime, më thuaj. Përshëndetje, Andi. Të përshëndes edhe unë, të dëgjoj shumë mirë. Desha të shtojnë dy diskutime lidhe me temën aty. Patjetër. E pa, me që i bashkëforci ishte aty me juve tani, para kësia, që tha që për Lefter Maliqin, i veti person, deputet, nga këta të lisë, deputet dhe rinj, që tha që një qofë se të ketë zgjedhjen 30 qershor, unë jap dorëheqjes deputet. Burnia si tregoj që sa burrë është, sepse nuk do ta dorëheqje. E ke prapa në parlament, më fal, se në parlament do ngatrojnë. E kemi në kuvend, apo s'është vërtet? Po. E më kupton Ani? E dyta, në lidhje me rezultatin që erdhi nga Komisioni i Venecias për problemin e presidentit. E presidentit, po? Unë mendoj që presidenti e ka shkelur me dy kemë të kushtetuesën disa herë dhe ai nuk është burr skapali. Skapali e ti dhe unë. Jemi burra. Burr skapali ku thot llafin, nuk e kthen me. E mban, ëh? Njerë deklaroi tha që për interesat e kombit unë do t'jap dorëheqjen. Për interesat e kombit përsëri unë do flijohem. Dhe treta prap në lidhje me takimin që pati me një gazetar me 100 pekën ose 100 pyka që ka ai. Ja, të lutem, jo me etiketime, të lutem. Ai vetëm sherrë ditë fusi dhe të fusi
gurë rrotat të këtyre lëvizjeve të tona. Edhe me atë deklaroj, kjo se Venecia sjell një përgjigje negative, unë nuk mund të rri me si president. Atëre, po e fjala e burrit. Okej. Po zgjedhjet parakoshme mund të ketë. Ai duhet të largohet sa më pas. E treta. Pse duhet të trembi neve Andi? Se nuk duhet të trembemi nga zgjedhjet. Unë jam antar i Partisë Socialiste. Pse duhet të kem frikë nga zgjedhjet? Zgjedhjet duhet të ketë më zotëri. Pse duhet të lëm një qeveri për 4 vjet, kur ajo nuk e kryen, nuk mban premtimet që ka dhënë përpara gjithë si populli. Pra ju thoni që të ketë zgjedhjet parakoshme, ëh? Nuk e bën natyrën pse duhet të rri 4 vjet, më shpjego. Se ti si gazetar ke me eksperiencë nga unë. Pse duhet të qëndrojë qeveri 4 vjet? Jo, 4 vjet ajo ka mandatin, po është... Ka mandatin, po nuk do të qëndrojë, nuk do të lëm. Pra ju jeni që të ketë zgjedhjet parakoshme, se... Për të ndenjur 4 vjet, nuk është. Atëherë, socialiste u kështë me dimi tjetër. Partia Socialiste do të ketë vjet nga Gjiristaj një qeveri tjetër, jo si këta që janë të korruptuar dhe në gryk. Jo këta që më thot njeri, çfarë premtimi ka mbajtur kjo parti? Unë antari së cilës jam edhe vetë. Okej. Sa premtimi ka mbajtur? Atëherë kush mbajnë premtime, kjo qeveri urgjentisht do të largohet. Çfarë ka gjetur Italinë? Që ka ndruar qeveri jenë 3 muaj, jenë 6 muaj. Ja ku e sot, fuqi botërore, me ekonomi shumë të zhvilluar. Okej, mirë zotëri. Më kupton Andi? Të falenderoj. Të falenderoj telefonatën, disa çështje që prekëm, domethënë, më duket shumë realist edhe në situatën të paktën edhe tek kjo e çështjes së zgjedhjeve. Marrim një tjetër opinion në studio. Mirëmëngjesi. Mirë ligata. Përshëndetje. Përshëndetje, s'e kaloni. Mirë, ju si jeni? Mirë, lidhje me këtë punë e votimeve. Po. As nuk diskutohet bëhen votime në Shqipëri. Po pse nuk diskutohen që të bëhen votime? Apo po thonë që jo të parakoshme? Votimet janë me pasojë, janë me lek, ku të paguajnë ata lek? Për çfarë? Ka fitu mandatin. Po ne nga taksat tona çfarë s'pagojmë për atë punë, po. Ata zotni, fitoria e Shqipërisë ishte tamam që ata sa bën do u dorëzojnë vetë pa dorëzukush. Për çfarë më kërku vot ata? Për çfarë? Kishin mandatin e pasën ishin pa për mandat, edhe e dorëzuan. Me thonë se që e dorëzuan, e kënë punë vetë. Ko është shumë mirë. Votimet janë me pasojën, me lek, ku të vinë, kur që të paguajnë danjes, ku të marrin. Ashtë ma se babë bëjnë shkollë, ma se babë një muni fukara, sa atë lek të lek që shko për votime. Sa e u teket atyne për me dalë, me shkatruhe. Këta, protestat, kush i pagu, ku marrin të lek? Tonë paguën, ku shkon në protesta. Tonë marrin dhe, ku vinë ata lek? Dikun merren, popull merren, fukaraj merren. Për vota është budalat, diskutohet. E qartë. Mirë, të falenderoj për telefonatën. Marrim tjetër opinion në studio. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. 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 Më thuaj. Sa për zgjedhjet, sa para fut, me 30 çështje çfarë zgjedhjes kanë bë. Dhe 15% si kanë votuar i pjesë e vogël e shqiptarëve, ku zgjedhë këta lesh që kanë me shkret prezidentin që aty. Po janë kanë zgjedhë më zotni. Edhe u me lek, po lek në shtati, ka që në ka shkojnë lek të shqiptarëve. Po lek tona ka paguhen ambasadorin, ka paguhen OSB-n, ka paguhen tonë me lek tona me ugojnë, me thonë. Po kush ose njeri që thotë kanë zgjedhje të ishme me 30 çështje të neshme me 15% shqiptarëve. Sa të të bashkive një parti. Po që në komunizëm më zotni për ai po shkojnë 30 vjet demokraci e me votuan një krah të ndri parti. Po ku votë usë më duhet hikmëre, me tonë fare pisas e si u janë bolton në Shqipni. E na njësë, ato në me votuana. E kena drejt një votë. Po një alon. Po për që parë demokracia që më së votuan për njeri. Njeri votu këtë donaj, me shparat i kandidat, me po zgjedhjet të neshme, me po kodin zgjedhor, e allon me votuan populli shqiptar më si tonë botë e Evropa. Po? A i danin dalos. Mos i delni marë zë dalos se hini për 7 vjetë. Hini për 7 vjetën për se t'i shaj buri, ka zëjt mirë se ke vetë socialist bile. Një të mirë si e ka ba ta 7 vjetë e këtu i populli, e populli vëra vetën, e tu i varë vetën, e tu i mytë, e vrasje për dite, tritën për dite, pa punësie, vjellje, emigracione, të në të zëza të e zotit mision të mirë për 7 vjetë për të të në dhona kusë. Dhe tu i vjellë vlekje populli shqiptare taksave, paguaj ambasadore, paguaj ata kupolë neve, paguaj kriminelat, edhe populli pa bukën parë.
Nuk e di çfarë flasin tani sot në opinion se nuk rrin pra, nuk u rrin thuaj 11 vjet. Hajde por ndaj ka det 2 mjesë dhe nishin punë. Ka po shkoni atë na. Kuj po i deni zot? Se shtrrihet se bon 8 vjet ai. Diktaturën ke popull. Di ku doni më futur ju. Po? Mirë zonjë. Sa për drejtësinë, si flasin ta, se po ma thua edhe një mendim për drejtësinë. Po ka drejtësi, janë shqiptar. Janë ka dalën prej toke. Po tonë më rëmrojnë shoshen të na partitë. S'ke njësit hinë burg se tonë, ja kanë që dokumentat shoshen të rjevë ja porja ka kalu 2 se këta shqefta që ka do kësaj të tim tjetër se. Po tonë jam të në gjirë mërë nuk hinë burg se me hinë tonë të spesat. Asë e bënja nuk hinë burg për zëtë një. Më të të një fjesë, u s'kem ka të fjesë, po hinë burg ata. Ata kanë pasurisë për 7 breza. Nuk din ku kanë brez mas brez sot në rrocin të tyre të ta. Dakor. Me pasurie, me dekë, me përbonzat botëse të Evropse, me vida, me saraje, me tragete, me avione, me not, ma vetë zëtë, na këna mi mash mimi koveli, me konë vërë mosh, ata. Vindën, me të aboni, e dishen 2 vetë kodën, atë. Mirë zonjë, të falenderoj. Të falenderoj. Të përshëndes për telefonatën, të falenderoj. Në fakt me një qytetar që unë besoj telefonon nga Berati, diskutuam pak edhe për deputetin Lefter Maliqi që je përmendi disa ditë më parë, një tjetër tha që le themi një premtim të deputetit Lefter Maliqi sa i përket nëse do të ketë zgjedhje unë jap dorëheqjen. Na ka ndjekur sërish edhe mëngjesin e sotëm deputeti i qarkut Beratit Lefter Maliqi dhe në lidhje me këto 2 telefonues shkruan, pra komenton, unë po lexoj por pastaj të mos e marrim le themi edhe një lloj debati personal sepse le themi nuk mund ballafaqohen dot personat me njëri tjetrin. Gjithsesi Lefter Maliqi shkruan, unë e falenderoj që edhe na ndjek. Thotë ky qytetar shpiv, thot, nëse unë kam një vile apo pron tjetër, përveç një shtëpi e apartament, thot, dhe nëse kam lek në bank të depozituar, thot, jap dorëheqjen si deputet me njërë, thot, por kam vetëm një apartament, thot, dhe 20.000 euro kredi, dhe 20.000 euro kredi, thot, në një bank. Zgjedhjet më pasi përgjigjen tjetër qytetari. Zgjedhjet në 30 qershor, thot, nuk ishte, sepse nuk ishte datë zgjedhje me dekret presidentit. Po të kishte zgjedhje më 30 qershor me dekret presidenti, do të kishte konflikte, thot. Thirrja e PD-s dhe presidentit ishte që të mos ketë konflikt dhe që të bëhen zgjedhje thot me valle moniste. Zgjedhjet reale thot janë vetëm atëherë kur ka gjithë përfshirje dhe alternativa. Jam kundër bojkotit të zgjedhjeve lokale nga Partia Demokratike, por edhe kundra zgjedhjeve një-partijake pasi nuk ka demokraci lokale. Ky është shpjegimi, unë e falenderoj që na dëgjon në fakt, edhe kemi edhe një deputet që diskuton në lidhje me atë se çfarë thonë qytetarët për të, ndoshta edhe më shumë do e bënin më mirë do të ishte, por le themi nuk mund t'i ballafaqojmë dot sepse njëri telefonon dhe shpreh mendimin e tij, edhe zoti Maliqi që na ka shkruar në lidhje me atë se çfarë dëgjoj. Okej, në këto momente do të marrim një tjetër telefonat për temën e ditës. A mendoni se realisht mund të ketë zgjedhje të parakohshme dhe lokale në një ditë? Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe nga Naime, të dëgjoj. Unë mendoj që po. Ka. Që do të ketë? Mendoni që do të ketë? Po që do të ketë edhe ka. Se është data 13 tetor, e dini ti. Kur 13 tetor? Po si. Po 13 erdhi 2 javë do, s'bëhet dot gati asgjë në 13. Urdhë? 13 erdhi për 2 javë, nuk bëhet dot asgjë. Po për 2 javë mund t'i bëjnë, nuk e di, ose mund t'i shtyjnë, nuk e di. Por se s'kan vend për të bë, kanë. Zgjedhjet e lokale u bën me një parti, lidhet. Aty në bën një partijake, do të bën se s'bën zgjedhjet. Edhe lokale dhe qendrore. Vend ka sa dush, është më shtaj si jam ti. A jemi në krizë, si e shikon domethënë, një pjesë e mirë ka thënë që ne jemi në krizë, vetëm krizë e PD-s. Po jo, krizë më të madhe se këtë, s'ke për pas. Kjo është krizë politike originale edhe ekonomike. Janë të dyja këtu. Se të të rafish gjoksin, se jam i zoti shpiz dhe të mos bëjsh asnjë gjë, veç ti rafish rrëmë të shpiz sa të duhesh për ditë, buk mos t'i lash me hangër. Kjo është llogaritë originale si një familje. Të dalish ti të levërdash për njerëzit, veç të bëjsh diktaturë në familje. Originale është kjo. Po kështu nuk bëhet. Okej, pra ju mendoni që mund të ketë zgjedhjet parakohshme dhe lokale në një ditë? Unë them që po. I ka plotsu kushtet plotësisht. Me qartë. Pavarësisht se sa si ka opozita nuk e di, por kushtet janë plotsu. Okej, të kuptoj.
Të falenderoj për telefonatën, Partia Demokratike përgatitet për zgjedhje. A mendoni se vërtet mund të ketë dy palë zgjedhje në një ditë, pra zgjedhjet parakohshme parlamentare dhe zgjedhje lokale? Mund të diskutojmë edhe për çështje tjera. Telefononi në studio, komentoni në Facebook dhe votoni sondazhin në ekran. Për shembull, deri më tani, se përket sondazhit të ditës sotme, janë rreth 750 vota, 31% thonë që po, që mund të ketë zgjedhjet parakohshme dhe lokale në një ditë, 69% thonë jo. Përshëndetje, mirëmëngjes, urdhëroni. Urdhëroni, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje edhe nga në ime të dëgjoj shumë mirë, doroj një javë të mbarë. Cili është opinioni juaj? Opinioni im është që të kesh një reformë zgjedhore. I herë duhet reforma zgjedhore, pastaj bëhen zgjedhje. Nuk janë zgjedhje këto që bëhen me listë. Se për shembull, në një zonë elektorale, ne zgjedhim në 4-5 deputet që janë në këtë zonë, zgjedhim atë deputet, votojmë për atë deputet që mund t'i japi kësaj zonet. Dërsa, këta kryetarë partie dalin gjithmonë, me gjithë stafin e vetë, dalin gjithmonë deputet me listë. Se reforma zgjedhore është me listë. Tirana ka 40 deputet, edhe Partia Demokratike vend të parin në vend Lulzim Bashën, edhe pasaj rrjeshtin e tij shoqëror deri në fund, edhe deputeti që është i vlefshëm për këtë punë, ai nuk del deputet, se është me listë. Pra, në formë urgjente duhet të bëhet reforma zgjedhore edhe të hiqet lista. Ai thoni një sistem me lista të hapura. Deputetët do jenë kokë më kokë, kush fitoj do jetë deputeti asaj zone. Edhe e dyta, kur bëhen me listë, si ti dojë qefi deputetit? Ai është i Partisë Socialiste, kalon të Demokratikja. Është i Demokratike, si japi një shuk lek për do vota atje, kalon nga i Demokratikës, kalon atje. Edhe këtë deputet duhet të nohet, se është trastari i popullit. Shiko, përveç reformës zgjedhore që të kuptoj dhe ne kemi diskutuar shpesh herë, a mendon se realisht mund të ketë zgjedhjet parakohshme dhe lokale në një ditë, nuk e di periudhën, po me këtë varfëri që ka populli sot, në mënyrë absolute nuk do të ketë zgjedhjet parakohshme, për arsye se janë taksat e popullit këto që bëhen zgjedhjet. Edhe ky është një shpenzim kolosal për të bërë zgjedhje në Shqipëri. Se ka 30 vjet edhe alo se bëjnë reformë zgjedhore. Në radhë të parë do të mendojnë për reformën zgjedhore. Radhën e dytë të jetë për votime, ama po su bë reforma zgjedhore, bëhen kot votimet. Okej, mirë, të falenderoj për 13 ditë si është, se na sot dhe me 13 tetor, si mund të bëjsh zgjedhje, si mund të bëjsh reformë, sa mund të bëjsh për 13 ditë. 13 tetorin... Shpata elektorale. 13 tetorin gati nuk po diskutojmë, sepse nuk e di, u venit, domethënë, nuk është tuve. Zgjedhje në këtë popull, në kurisë popullit janë gjitha. Ne na popull, o zotni, unë jam minatori minjerë që Mërkurit Valijes, kam punuar 20 vjet në tokë, edhe kam 150.000 lek pension. Si mundet me bo, me jetua ume 150.000 lek. E qartë, ke shumë drejt. Një deputet që ka nejtë 4 vjetë, deputet ka 800.000 lek në muajt. Po do të punoj. Po kjo nuk është drejtësi, nuk është reformë, nuk është gjatë. Të falenderoj për telefonatën. Të kuptova shumë qartë, ke shumë drejt edhe për pensionin, pra që merë si një ish minator që ke punuar shumë vite në tokë. Marrim telefonatën e radhës, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mendoj që populli 30 ditë ka që voto vetëm për të pasurur politikanët, dhe ky popull po degdiset rrugëve të botës ka sy kamët që vendi jonë ka resurse që t'jemi si zvitër. 2 shanse ka për këtë popull. Po, cilat janë? Ose 2 shpresa, ose ndërkombëtar të shkatrojnë këtë politikë, ose populli ta shkatrojnë me votë të lirë. Por mendoj që me votë të lirë kjo klasë politike ka një marrëveshje të heshtur edhe në ajër, që kur nuk do t'japi votën e lirë popullit, se nëse do t'japi votën e lirë popullit, kjo klasë politike as 5% më nuk i shikon në parlament. Për shembull, ai Lefter Maliqi, ai për mua nuk e di se pushosh se sa pasuri ka, po është njeri me disa ftyrë. Prandaj ky popull e vetmja shpresë është që votën e lirë ta ketë vetë, nëse ka votën e lirë vetë, e ka Edi Rama edhe Lulzim Basha.
që këto kanë kosure janë të mytur në pasuri, në krime, nuk e di për Ramën, edhe si mund të ketë spresa për Partinë Demokratike, fatkeqësi nuk ka opozit, se po të kështë pas opozit, që në 4 vjeçarin e parë, kështë rëzuat e di Ramën, që vitin e parë, sepse din ta duke që në gjithë, ato premtimet nuk I majti, kësot për protesta, po tash ja ka presur unë pjesë, sepse kryetarët e bashkive I ka heqë, ku të të mori këto vetëm sa I hekë diskot. Jo, ai ka thënë që nuk është Fatmin me diu e tjetër ai ka thënë që nuk është koha për protesta. Sa këtej atur. Shpresa është që të jepet votë e lirë, edhe kush është burr në parlament, edhe sidomos ajo opozita e re të ngrimet madhe këtë punë e votës lirë që t'ja lëshoj popullit për ndryshe. Këto janë pushtu, se kanë pushtu çdo qelizë të ekonomisë, edhe këto kanë marrëveshje se mund shkojnë në burg. Këto do të mbrohen me mosën e deputetit. Dakor. Shkon në burg ai Ilir Meta, nuk e lëshoj gjallë, vetëm po morën me zurt se dihet se çfarë kanë bërë këto. E qartë. Mirë, të falenderoj që të marrim tjera opinione në fakt, vjoni, telefononi dhe të komentoni në Facebook. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mund të flisni, ju dëgjoj. Mirëmëngjesi. Të përshëndes edhe unë, cili është opinioni juaj? Dhe kësha një me dim kështu që shtabi I PD-s të shpërdahet në përrefe, e të marrë malet kupton për kontrolluar se mos ka kanabis që është ajo, drogë, të shpëtoj Shqipërinë, pastaj të thotë Shqipërisë të shpëtova në kanabisi, po burë bëj votimet pastaj kuptona me të fitoj. Se ndryshe si pas një rezultat shumë, s'ka asim. Bile ka mendim kuptoj që Berisha të marrë propojnë, malsinë, kurse ky dhëndri Kurveleshit të marrë këtë labrinë. Edhe të shpëtojnë në karabisë. Përveç kësaj. Ti thot popullit të shpëtova, o popull. Pranaj, përveç kësaj, pasaj do t'jap vota, do të ndihmoj. Dakor, përveç kësaj, për temën e ditës, mendon se realisht mund të ketë zgjedhjet parakoshme dhe lokale në një ditë? Jo, qa zgjedhje mor, po sfiton ajo, mor kupton apo jo, se fatkeqësia kja e saja, e PD-s, është që në 91 të gjithë ata që ishin goditur në sistemi asaj kohe, që ishin jo shumë, po fundërina, kupton apo jo, u mbështetën te PD-ja, edhe ata po janë katra putra. Okej. Mirë, të falenderoj zotri. Mos të bëj jo zgjedhje parakoshme. Po lere vazhdo punën, mirë me këto punë, ikri. Okej. Mirë, të përshëndes. Florinda Brozi komenton në Facebook, zgjedhje thot vetëm kur kanë kohën, thot në 2021, pastaj do të votojnë thot gjithë dhe nuk kanë shanse thot djekush mandatin dhe as largohet më nga parlamenti, thot sepse po vjen spaku, pra po vjen struktura posaçme ndaj korrupsion. Përparim Kasmallari shkruan përshëndetje Andi, thot unë mendoj se menjëherë pas vetingut thot duhet që të bëhen zgjedhjet thot edhe parlamentare, edhe pushtetare, thot dyja forcat e reja duhet të drejtojnë këtë vend, por duhet thot që të largohen shumë partijak deputet dhe pushtetar nga drejtimi vendit. Ju uroj një javë të mbar, edhe unë të uroj një gjë. Isa se folli komenton përshëndetje Andi, thot zgjedhjet nuk janë bërë thot vetëm votime si në atë kohë. Prandaj thot duhen patjetër zgjedhje ose ky vend thot të shkojë rrokopuj si tash e 6 vjet. Pra Isa se folli kërkon që të ketë zgjedhjet parakoshme dhe lokale. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Andi, nuk në mban kuri zileve për zgjedhjet parakoshme, jemi shtet me diti se kemi zgjedhjet tjerë. Për çështjen e taksave keqen, për çështjen e buxhetit që do përdoret e keqen nuk në mban kuri zi. O, në mban kuri zi e para me kryesori është reforma njerë. Andi, këta lo njerë, që të votojmë, të atit votojmë. Ore, të vënde njerë ligje regull. Do votoj Andi, ta tim kush është Andi, qatë të mira s'ka bërë, sa erë ka vjetur në Itali, qatë deksyra ka bërë, qatë s'ka bërë, të shkoj këto, qatë shkolle ka bërë, mo s'ka bërë atë kristalin, se e diti atë shkollën. Po. E fjerit, të gjithë dhe atë shkollë janë ata, të gjithë, me kupton. Edhe pastaj ti votoj populli dhe pastaj meritoj me gjithë mëndë. Ani, po, kërësoria sot neve të bëjmë zgjedhjet parakoshme njën dhe në avret përsëri, ne hymë përsëri në bosh, ne haqemi 2 milion e milion.
Dhe tjetra, ore 100 deputet janë shumë, Randi, edhe 100 janë shumë, jo 120, se na vdiqen, ore. Po punojnë vetëm për hajdute, po votojnë vetëm për hajdute. Me që preke diçka të reformës zgjedhore, mendon se realisht do të bëhet reforma zgjedhore dhe do të bëhet në një farë mënyre që qytetari tjetë ai që të përfitoj në mënyrën e votimit e tjerë e tjerë? Shko, për reformën zgjedhore, Randi, po vundor bota, se neve tjetë që ne jemi dele, kupton, që na ka më këta qovë vende i qenë për këta hajdutët, që vjeli i qëtë gjitha të 14 anët. Po vundor ata dhe ta bëjnë reformën, shpresojmë, se ne kështu duam. Andi, mua më vinde diçka, që popullimit ndjesë një ministri jashtë, ma holandez, i dele thot që Shqipëria këto. Po të gremi edhe ne të protestojmë, ka të pak të Tirana duhet jetë ndeshme, ka njërë së mirë, para ambasadës atje. Ore, ajo poja nuk është për politikë, është për popullin, thoi ati holandezit. Dhe popullin shumë herë më i mirë. Ik në Holland të mirë presin e të bëjnë, asë njëri nuk të dhe, ne i presin morali. Ne i qanë të gjithë frasin kjarët të mira për popullin shqiptarës. Shikoj të gjitha. Po të gjena para të asaj ambasadës holandeze. Ta nuk që ditë mirë, morali. Të falenderoj për telefonatën, manim i tjetër opinion në këto momente. Ju përshëndes. Të lutem, ule pak zërin e televizorit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Andi. Përshëndetje, mirë se vjen në program, për një aftë mbar, më thuaj. Unë isha i mendimit, po su formua Këshilli i Lartë i Drejtësisë, po su formua Prokuroria e Përgjithshme, po su formuan instancat shtetërore, gjykata e lartë, po su formuan kokë më kokë të gjithë partitë politike për të krijuar, domethënë, atë të kodit zgjedhor. Po, reformën zgjedhore. Është e kohë që ta mendosh se do ketë zgjedhje të parakohshme. Duhet formuar këto gjëra një herë. A kupton se shtëpia pa themel nuk mban. Do të hapësh themelet. A kupton të ndërtosh themelet pa të hidhur pastaj shtëpia sipër. Po. Edhe unë i këtij mendimit janë të ngrihen instancat shtetërore një herë. Pastaj shojmë bëjmë për zgjedhjet. Unë i këtij mendimit jam. Okej, të falenderoj, të kuptova, të falenderoj dhe të përshëndes. Edhe unë të falenderoj shumë, Andi. Do të shohim një koment në Facebook nga Qania Byku, e cila shkruan: mirëmëngjesi, thotë, të bëhen zgjedhjet parakohshme, thotë se sa të bëhen protesta, thotë që të vritet populli në rrugë, thotë i do Partia Demokratike dhe opozita, thotë shumë mirë bëjnë, thotë nuk votojnë socialistët e Ramës, do të votojnë demokratët, thotë të shpëtojnë një herë mirë nga të korruptuarit. Ky është një tjetër opinion në Facebook, ndërsa në këto momente do të shohim edhe të tjera opinione, sepse do të zhvendosemi pak me qarkullimin e automjeteve këtu në kryeqytet me shumë interes, sepse jemi ditë e hënë dhe shpeshherë ka goxha problematika. Gzim Ahmeti komenton sa i përket temës së ditës, pa u bërë reforma zgjedhore, thotë nuk ka zgjedhje, të vazhdoj SPAKu dhe BK-ja, thot, pasi të bëhet pastrimi në politikë dhe ai duhet të bëhen, thot, zgjedhje duke pastruar me themel këtë klasë politike. Një tjetër opinion nga Besha Koraj, e cila shkruan, jo, thot, nuk ka zgjedhje të parakohshme, thot, se do PD dhe LSI, boll e hëngrën këtë popull, thot, ata janë anti-shqiptar. E them Lalaj, komenton në lidhje me temën e ditës sotme, nuk ka zgjedhje të parakohshme, thotë, ato do të bëhen në 2021, thotë. Basha bën mbledhje që të mbaj militantët, thotë, në Tiro, pra le të themi që të mbaj militantët e ngarkuar. PD, thotë, duhet të reformohet urgjent me zgjedhje brenda saj. Venecia e fundosi, thotë, PD-n LSI-n për shumë vite, opozita të shkojnë në komisionin zgjedhor. Ndërsa në këto momente, pra do të shohim pak me shumë interes edhe qarkullimin e automjeteve në kryeqytet, ndoshta do të zhvendosemi pak për të parë disa pamje dhe menjëherë me lidhjen me Eldin e Radio Taxi Lux. Eldi, të përshëndes, çfarë situate keni, si ka nisur kjo javë? Në fakt jemi ditë hënë që shpeshherë është dita më problematike.
Po andi në fakt përshëndetje, unë prisja më shumë lëvizje ditën e sotme, por është e kundërta aktualisht me akset kryesore të dy jap vendodhjen time. Prisja një tën akoma më të vrrullshme, por është e kundërta. Andi më shumë është e përqendruar trafiku në përpjesë të kryeqytetit brenda sesa në akset kryesore. Ndërkohë që unë jam tek sheshi Wilson, jam midis kufirit të rrugës Suleman Delvina me rrugën Abdyl Frashi, sepse këto të dyja i ndan sheshi Wilson. Ndërkohë që këtu situata nga ura Vasil Çandës qarkullon me trafik normal drejt sheshit Wilson, por dhe pjesa tjetër andi që udhton drejt bulevardit, rruga Abdyl Frashi për momentin qarkullon pa trafik nga sheshi Wilson drejt bulevardit. Ndërkohë pa unë për kohë do t'i kthejmë akseve kryesore rrugës Durrësit, sepse më duket një mrekulli që ditë ënë të jetë kjo pamje nga fundi autostradës andi kryqëzimi parë i kalueshëm sheshi Shqiponja pa trafik, Lord Byron për të cilë situatë qetë në të dy krah, duke përfshirë rrugën Dritan Hoxha dhe sensi kundër drejt kryqëzimi tret rreth rrotullimit Zoguzi, situata është pozitive pra në aksin kryesor. Pritet që mbase me vazhdimin e minutave ose edhe në vazhdim për gjatë gjithë ditës, pritet që të shtohet lëvizja e mjeteve në këtë segment kryesor, por për momentin është i kalueshëm deri tek deri tek Gish Kafe Flora, i gjithë segmenti i rrugës Durrësit qarkullon pa probleme. Ndërkohë rruga e Kavajës ka situata trafiku nga qendra e kombinatit. Ne kemi thënë andi gjithmonë që problematik është në këtë aks kryesor që nga qendra e kombinatit deri në qendër Tiranës janë të paktën 12 semafor. Përjedhoi, duke qenë një numër i konsiderueshëm semaforësh, normalisht mendimi i parë që të vjen është krijohet situatë trafiku. Përjedhoi edhe fillimi i javës ka intensitet lart për këtë aks kryesor, nga qendra e kombinatit të treja kryqëzimet janë me trafik të rënduar. Zona parë e Ysberishtit, një nga zonat më të populluara që i bashkohet aksit kryesor, ka trafik jashtëmase të rënduar. Zona e Mistomames, sepse të gjithë mjetet që dalin përballë ish Mistomames drejt aksit kryesor kanë krijuar në këtë kryqëzim, në kryqëzimin e dytë, probleme me trafikun. Dhe kryqëzimi i tretë, mendoj unë është kryqëzimi i fundit më i rëndësishëm për aksin kryesor, rruga 3 dëshmorë Dandi ka bllokim trafiku. Ka bllokim trafiku, lëvizje që vjen edhe nga sensi kundërt, nga fabrika e miellit drejt kombinatit, por dhe krau tjetër që del drejt Teodor Kekos për momentin qarkullon me trafik. Pak shkurt edhe për ato kryqëzimet e tjera kryesore. Po andi, më e rëndësishme është edhe për rrugën e Elbasanit, për momenti ka pak prezencë trafiku, zona e Saukut është e kalueshme deri tek fakulteti ekonomik dhe pjesa tjetër drejt liceut me fluks trafiku të lëvizshëm. Ndërkohë lëvizjet në Unas kanë pak ndikim me trafik andi, kryqëzimi Donbosës, krau i majt, rruga Asim Vokshi ka trafik të rënduar, mund të më saktë nga stacioni i trenit drejt kryqëzimit rrugën Donbosës ka probleme, ndërkohë krau tjetër që ngjitet drejt Unazës sipër me drejt rrugës Bardyl, për momentin të gjitha kryqëzimet janë të kalueshme. Jordan Misja, Siri Koter, rruga 5 Maj, edhe rruga Bardyl qarkullon lirshëm, bulevardi Zhandar ka pak prezencë trafiku, duke udhëtuar nga gjykata apelit drejt kryqëzimit në rrugën e Elbasanit, pjesa tjetër Gjesh Fishta, bulevardi Perëndcuri, por mund t'ju them edhe për qendrën. Andi situatat janë akoma më të qeta edhe për qendrën. Suleman Pasha, rruga Xhatasim, Luiz Gurakuqi kanë situata të qeta, vetëm rruga e Dibrës ka probleme nga pjesa Unazës sipër që lidhet me zonën e Nëntkaçër. Në vijat përgjithshme andi të paktën deri tani jemi 70% e kryeqytetit nuk ka trafik, qarkullon lirshëm. Urojmë që ky trend të jetë edhe në vazhdim. E qartë, Eldi, të falenderoj shumë, shpresojmë që edhe në lidhjen e dytë rreth orës 8:10 kemi një situatë. Falenderoj. Ishim me Eldin e Radio Taxi Lux, kemi situatë pozitive dhe si e thënë që është le të themi vërtet që na bën më të lumtur. Rikthehemi më njëherë në temën e ditës, kemi diskutuar për situatën politike. Partia Demokratike gjatë fundjavës shtunë dhe dielën nga mbledhur kryesinë dhe ish deputetët ish grupin parlamentar. Basha ka dhënë porosi që bëhuni gati për zgjedhje, për dy palë zgjedhje njëkohësisht, pra të parakohshme parlamentare dhe lokale. Unë ju kam pyetur gjatë mbledhjes së sotëm që a mendoni se do të ketë vërtet zgjedhje të parakohshme dhe lokale në një ditë. Marrim telefonatën e radhës në studio, telefononi numrin që keni në ekran, komentoni në Facebook dhe bashkëtu edhe votoni në sondazh. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Të përshëndes, të dëgjoj cili është mendimi juaj. Mendimin duhet bëhen zgjedhjet parakohshme, siç u bën në Austri. Patjetër, zgjedhjet parakohshme. Duhet të bëhen. Do të shtrojë një problem timin, po nëse të dëgjoj, po patjetër të dëgjoj me kënaqësi. Të ato kempi e prova atje në Tiranë, unë i operuar nga shtylla kurrizore dhe nuk ne japin kempit. Nuk e di si çfarë kategorie kanë futur, ne nuk mundin me punuar. Nuk e di. Mund të stoni në një aty në studio. Pra, po më thoni që keni probleme shtyllën kurrizore, jeni pa aftë për punë dhe nuk t'japin kemp. Po,
Po, çfarë thon atje te komisioni Kempit, sepse atje ka dhe mjek që vërtetojnë gjendjen tuaj shëndetësore. Çfarë thon? Po kam qenë në Tiranë aty te 5 aty. Po. Ai thotë nuk të takon thotë. Nuk të takon. Si takon? Nuk të takon thotë. Ndërkohë që ju nuk e keni mundësinë që të punoni, pra fiziku nuk ja lejon që të punoni. S'ka mundësi punë, unë nuk unë rrinë një orë në kam, 8 orë, isha në punë edhe lash punën. Nuk ka mundësi të rrinë kam 8 orë. Po për orë shtë autorizore, nuk e di ato që di. Të falenderoj telefonatën. Shpresoj në fakt që kjo situatë marrë zgjidhje, nëse keni të pamundur që të punoni për shkak të sëmundjes problemeve shtyllën kurrizore, patjetër që duhet dilni në kemp, pra duhet merrni pagesë invaliditeti. Përshëndetje. Mirëmëngjesit, përshëndes. Për punën e zgjedhjeve thotë, po, them unë, ky është diskutimi që bëjmë sot. Me gjë vajta. Për mu dash këtë zgjedhje, unë nuk shkoj me votu në herë, kam kaq vite që nuk votoj. Pse do të shtise. Se i kam parë këta politikanë tonë, për 100 votosh, unë se di se kuptoj. Votosh për opozitën. Ata janë si maci me mi o në burë. Ata po gjatë me zi në televizion, shaj njëri tjetrin, po prapë bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Prapë bashkëpunojnë, ha? Po për normale, burë për djetë e për gjatë kotë. A kuptane? Mirë, shiko, nuk di, ka një krizë, sepse thuhet që po s'ka krizë, ka krizën vetëm PD-ja etj. A jemi në situatë normale politike? Ne kemi që nga shkurti që u dojnë mandatet me protesta, 30 qershori etj. Ka krizë apo jo? Si e shikon? Ne kena krizë ekonomike apo? Po, ne kena krizë. Do të rregoj një takova ditën e premte që se unë jam i predikanti i xhamisë. Shkoj në xhami i fe. Po, e di. Edhe të premten ke falur xhuman. Po, më thuaj. Po, edhe ishte një plak, mund të ishte 80 vjeç, mund të ishte në Puka. Po. Ishte i nderuar, i respektuar, nuk jam racist. Së është turp me qenë racist, edhe kërkoj bukë më vlla, kërkoj bukë, sa du një bukë, sa më bleni një bukë, sa se nuk kam të. Ishte me një pension me 90.000 lekë. Po? Kërkoj bukë, më imagjinoj robi ku s'ka mundësi, me ble bukë, më imagjinoj ku kena shku. Ne qaj mallin e Sali Berishës, dhe këti Edi Ramës, Lul Bashës, nga Lul Basha aty bor Lul Basha si me gjeni burri nërshëm, edhe ky tjeri si burri nërshëm, ne kena plotsu këta kushte, kena bë këta. Allah, për mu janë kot fare. Janë kot fare. Kot fare. Që të besojmë këty në herë? Unë shof në popull, populli nuk ka buk me hëngëm. Po të vlim se ai burë aty, burë 80 vjeç që kërkote buk më. Imagjinon ku kemi shku në emër. Buk 800 lekë, nuk ishte mundësi me ble. Ne bëjmë këtu, dalim këtu dorë, dalim ti kërkëm llogari, ti kërkëm llogari, dalim aty ti zim derën e shtëpisë, me derën e kryeministrisë atje. Dalim gjithë si popull, me jo dalim ne, unë mbrej Edi Ramën e tjetrin mbron atë Lul Bashën. Po nuk shkan më burr. Ne dalim avokat i djallit e burr. Ne bëjmë avokatën e djallit. Nuk janë njerëz ata për ne, nuk janë për këtë popull më burr. Ata janë vetë për xhepat e veta. Këtë du të kuptoj ky popull më burr. Ky, pas ka pas një Enveroxha më burr që ky popull pas ka dash dajak pas ka dash ky popull. Ky pas ka dash tamam Enveroxhën. E pas ka ditë, pas ka një popullin e vet ai. Që pas ka marrë 50 vjet më. Okej. Mirë, të përshëndes. Të falenderoj për telefonatën, ka situata nga më ndryshmet, fakte dhe probleme nga më të ndryshmet. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se vjen, të dëgjoj shumë mirë, cili është mendimi juaj? Një javë të mbarë. Edhe unë duroj një javë të mbarë, më thuaj. Vetëm mos ma të prit telefonatën, e? Tani, s'kam pse ta ndërpres. Unë jam dëgjo. Po. Unë jam dakord me të parafolqin. Aha. Këta duan e verin. Po? Një. E dyta. Ra tërmeti në Durrës në Tiranë. Po. Ra dhe të ka koqa unë dje. Duhet një tërmeti fort në politikare, 100 balë. Të më dhe 100%, mos këtë asë politikan. Ka ta që janë aty në parlament. Se si kush me ndonë për gjepat e tia. Pa naj nuk janë të akorta që të hynë në beje. Se pasaj po hynë në beje nuk vjedhin dot. Që i pën takimet natën, në pinë natën, fshe o razijeve,
Ajë ta marrë vestire unë se sa bërë këta sa do shkollit në këta. Ka me një vete tjetër. Po. U bërë në 10 ditë në këtë tua i këtu shkëputet. Po, nga na telefonon? Nga Korça. Nga Korça. Do të shojmë në fakt se më thënë mos gaboj edhe javën e kaluar, ne pam kontrolluam diçka, por do të shojmë që çfarë problemi ka sinjalit. Falenderoj. Po ja dëgjoj. Po. Andri, më thuaj. Qyrë sot që nuk u shkëput. Okej, shumë mirë. Po pra se edhe darka shkëputet. E kemi parë diçka, por do të shohim eksaktësisht gjithë problemin prandaj. Falenderoj për telefonatën. Marrim tjetër opinion, vjoni dhe të komentoni në Facebook, edhe të votoni në sondazhin e ditës sotme. Përshëndetje. Të lutem, ule pak zërin televizorit, të lutem. Mirëmëngjes, ule pak zërin televizorit se do ta kemi të pamundur për të komunikuar ndryshe. Më thuaj. Në lidhje me zgjedhjet, unë mendoj që do ishte mirë dhe në favor të popullit, për 30 vjet nuk ka qenë ndonjë gjë në favor të popullit, të bëheshin 3 palë zgjedhje. 3 palë zgjedhje? 3 palë zgjedhje me... Si atë që propozoi presidenti, apo? Po, zgjedhjet parlamentare, lokale, presidenciale, me qëllim që mos ketë shpenzime të mëdha. E kam thënë dhe një herë tjetër, me qëllim që bëjnë një rrugë 3 punë. Dhe shkurtim buxheti, mos keq shpenzime, dhe kjo do jetë shkëpranë në favorin e popullit, e përsërita edhe një herë. Unë e mendoj që ta gjykojnë, ta vlerësojnë këtë se nuk është mendim i keq, është mendim në favor të popullit dhe jo të partive. 3 palë zgjedhje, okej, mirë, të falenderoj për telefonatën, kishte një propozim president Meta në fakt për 13 tetorin, Partia Demokratike thotë që të ketë 2 palë zgjedhje në një ditë, normalisht që do të thotë pa tjetër zgjedhjet parakoshme, se ndryshe nuk del llogaria. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Zoti gazetar, për mendimin tim zgjedhjet 30 qershorit kanë qenë fars. Kanë qenë fars. Fars normal. Me 30 qershor, a din kush pa çfarë ti kush ka votuar me 30 qershor. Gjithë institucionet e shtetit me detyrim kanë votuar. Me vjen konkret 50%. 50% e popullsisë asnjë fazë skandal kombëtar apo ndërkombëtar, me bamë qyr Europa e bota. Skandal është. 2. Kanë votuar gjithë personat që janë marrë me drogë, edhe gjithë bandat që kanë bashkëpunuar me qeverinë italiane, kanë personat që kanë votuar me 15 qershor. Po. Me këta vota do me mojt pushtetin Edi Rama. Prandaj Edi Rama është skandali i gjithë tyre, edhe komunistat, normal. Asekon, ish komunistat asekon, që pa djetu me djesën e tjerë. Ta një jetën kanë djetu me djesën e shëqnisë. Një këta janë personat që kanë votu për zgjedhjet lokale. 2. Sa për zgjedhjet, si duhet mu bërë zgjedhjet, mendimi jemi është kështu. Duhet bëhet i qeveri teknike shumë shpejt, që sa më shumë të zgjedhjet, aq më ndam ti popull është, se populli i ka ngu shpresat. Në qoftë se bëhet qeveri teknike shumë e shpejt, atëherë populli do të dalet, krijon një farë shpresat. Bëhet kodi zgjedhor, reforma zgjedhore, po? Jo politikan, jetë politikës. Me përfaqësues politikës, por mos kenë qenë profesionistë, atje njerëz shkollum. Ta bëhet kodi zgjedhor që mos kenë mundësi me hi krimi në parlament, mos kenë mundësi me hi i korruptumi, do të bëhet se zvani kja, për mendimin tem. Edhe të bëhen, kur bëhet kja, atje të bëhen zgjedhjet. Bëhen 3 palë zgjedhje, si sa para folësi. Të falenderoj. 3 palë zgjedhje, domosdoshme. Të kuptova se nuk kam kohë të falenderoj. Nertil Tili do të mbyll me një koment në Facebook. Nertil Tili, kështu është regjistruar në Facebook, shkruan: duhet me patjetër, thotë, 2 palët e zgjedhjeve, thotë, kjo qeveri ka marrë fund, thotë, çdo gjë varfëria është ulur këmbë kryq, thotë, të rinjt të tërë kanë marrë aratin. Këtu është bërë pajetueshme, thotë, asgjë nuk funksionon, thotë, më veç oligarkët.
nuk kemi më kohë për sot. Në fakt, ju pyetëm PD përgatitet për zgjedhjet, pakën këto janë udhëzimet e Bashës, sa mendoni se do të ketë zgjedhje parakohshme dhe lokale në një ditë? Janë rreth 1000 votë në këto momente në sondazh, 31% thonë që po, që mendojnë se realisht mund të ketë zgjedhje të parakohshme dhe lokale në një ditë, 69% thonë që jo. Vionit votoni në sondazh, deri nesër mëngjes është ky sondazh, nesër pastaj kemi temën e ditës tjetër.